Jo, më fut një konflikt me vlasnin në dudën, se sa për e falendora të që nërë, që të vrani në tonë të mirë që në ndërri këmë, edhe për haka të mirë. Nuk vlasnia po të regon bërë dhe bërë, për jetë një vitën kampenatit, dhe në kam për gjithmonë, kemi ndeshjen javës së vjen, ndeshjen në tëndësishme, ndeshjen në politikë, që që marshimi jonë që vetëm progresin të anësime në të gjithë dhe tjerë. I knajgjë me ndeshjen e përgjithanës? I knajgjë sigurisht, sepse fitorja të knajgjë gjithmonë, kur vjenë në një loj i dinë se ku vjenë gabi maksimumin, sigurisht që knajgjë më tjerë. Nëse nuk do t'ishte për fitoren, për arbitrimin, si do dhe të kohë? Unë e kam thënë, arbitrat janë një keqe dhe mështoshën futbol, dhe do të njëshën fëtim të rritë të gjërë të rëndësishme dhe në fëllur për arbitrimin. Në fakt edhe kjo ishte episodi i radhës në Israeli si të shkatrosh në derbi në duke të mërë, sepse pati gjukim më të me problemet të mund në të dhja të dhja të gjukimit, sigurisht në shumë në dhime, me gjitha të prapë nuk duha të flasë për gjëra që janë më pak të rëndësishme, të flasë për ekipin që se të në të dhja. Derbi është Tiranës është nga halli, sinqerisht, nga halli, por ne kemi kyrë Elbasan Arena në shpinë tonë, për arsye se ka një fushë shumë mirë për ekipën në Shkoja dhe Mërë të të mirë, dhe nuk mund të abonim do të rejë Rovenia, të dhashtu edhe fusha e të mësë në asët nuk është në fushë, dhe të përrua më mirë, duke mos pasur të pozërinë që të abonim në Elbasan Arena, është të siqë, dhe një bëzim në shumë tjere. Një e sartë të bëjmë stadionë në talë, që në zikë të presim që në mërë. Keni informacion që jashtë të nuk pati të në në investi pasë? Jo, nuk kam pasë asë informacion, sepse në të në përshëndurë e këndeshe nuk kam të zërë e konfliktët. E di që të kozë të anë shumë të mirë, në tonë vetën në ndjekin, të do që shkojnë në rajatën gjithmonë dhe ngrotësin që i duhet lutarve, sigurisht që nuk do më vërën në derbi, nuk i pash e të palatit si vërë kanë qenë gjithmonë, po nuk e dhe mbasë policia ka marrë masë që nuk se vërë. E me ndonë logike rikëtimin pjesërisht të tifozë në stadionat? Kjo është një pyetje që nuk më takon mua, për arsye sepse ka të bëjë me organet kompetente të cilët duhet të vlerësojnë në cilën fazë është pandemia. Edhe unë nuk do doja që një ndeshje Partizanit të kthehej dhe të bëjë një problem për ata që do të ishin Partizani. Kështu që derisa të vini sqarim më peshëm në lidhje me vënien e pandemisë në rrezikun, atëherë nuk duhet të bëhet fare pjesë e kampionatit.